Personi që mungon ma shumë në jetë sigurisht është nana, që fatkeqësisht ka ndrru jetë në moshë të hershme si pasojë e sëmundjes së rëndë, dhe kam pas një lidhje shumë të veçantë me ta si fëmijë i vogël në familje, edhe kisha recitu një poezi të shkurt. Për nanën? Po, për nanën. Lutna. Sonte, vargu më mbeti pa fund. Sonte, dëshirat më ndahen në mes. Sonte dhe hëna nuk shkëlqen. Sonte vetëm dhimbje është e plotë. E malli për ty më mbyt. Sonte, në këtë natë të ftohtë dimri. Është Kogja përgjegjësi me konë lider i bisedës, sepse qetash s'kisha dash me fol unë, po përnime janë vargje emocionale, sidomos kur flasim për prindin, edhe unë gjithmonë prekem nga vargjet e tilla, po të përgëzoj për emocionin që transmeton.